kërkuesit të TV-s. Jemi këtu në qytetin e Pes, ku komi pyet qytetarët e Pes se ta që e pinë duanin, a e këshin lanë duanin për dashni. A e pini duanin? Ula? A e pini cigaren? Jo. Nëse e kështë pia, e kështë lanë cigaren për dashni? Po, për shatë, po, cigaren e këm lanë, se këm pas probleme, cigaren e këm lanë, e këm pi për për dalin. E kështë lanë për dashni, për grunë, e kështë lanë? E kështë lanë. Me të tete kështë lanë. Po, valoj. E kështë lanë cigaren për grunë? Po. Që e kështë lanë cigaren për burën? Për dashni. Po, në nuk e pi edhe ashto. Nëse e kështë pi e kështë lanë, pëse jo. Pinë cigaren? Po. E kështë lanë cigaren për dashni? Po. Se? Vesh. Nëse të kështë tonë femna leti, e kështë lanë apo? Jo, me më thonë, nuk e lo, po... Dishyush. Zdi. Pinë cigaren në dërë? Jo. Nëse e kështë pi e kështë lanë cigaren për dashni? Shumë qëka tjera. Për dash një cigare, një këtë lënë, normal. Po, po. Edhe shumë gjithë qëka tjera, po. A e kështë lënë cigare nëse për dash një, a e kështë lënë cigare? Për dash një? Po. Jo, se këmë lënë, martu më janë. A e pinë cigare, apo më të rëgënë? Jo. Nëse e kështë pi, a e kështë lënë cigare për dash një? Po, se këmë pi kur. Mendimit? E kështë lënë. A e pinë cigare? Jo, së po përgjigjen. Veç jo, jo. E kështë lanë duanin për dashni? Po se pi heq? Nëse e kështë pi? Po në asë bëkës kisha hongër për dashni e jo duhonin. Absolut. Që që dashni e këmës me pi? Këmës me lanë duhonin? Inde, e kështë lanë cigonë për dashni? Jo, jo, cigonë. E kështë lanë për dashni? Jo, më shfarë. Se? Jo, më. Jo. Vec? Jo, mërë shpare. Donën, sigur. Jo. Nëse e kështë pi, e kështë lënë për dashni? Jo. Epin, cigaren, donën. Jo, se pi. Nëse e kështë pi, e kështë lënë për dashni? Po, ashtu kështu, e kam pas pi, për e kom lënë, mati. Për çka e lënë? E kom lënë, se dhe qështë nuk shkajke, se dhej. E për dashni, e kështë lënë? Për dashni, më sëmë pëtë mu të ashtë për dashni se i kom bërë do vite. Kërë që kon majri? O, oh, për dashni atër kësha bërë që mos. Jo vetëm se kësha lotë në honin. E kështë lonë cigaren për dashni? Për dashni? Më barë që farë dashni e të frena të kërkis. Nëse është dashni. Për grua, e kështë lonë cigaren? Jo, për grua, me grua e kom pi bashkë, e këna lonë dytë bashkë. E fini cigaren? Yeah. Jo, se pje. Nëse e kështë pje, e kështë lënë për dashni cigare? E kështë lënë për krejtë, dhe tonë e kështë lënë mësë me pi. Se e kom pi bëllë e damës me. Edhe për gjepë dhe për shnet. A e pinë cigaren? Jo. Nëse e kështë pje, e kështë lënë për dashni? Po qështë jo, qështë jo. Se, cila kështë përqinë arsia? Po për dashni bënë një gjithë shka. A e pinë cigaren? Jo. Nëse e kështë pje, e kështë lënë për dashni? E kom pi, e kom lënë për dashni. Nëse e kështë pije, e kështë lënë për dashni? Jo. Se? Se kështë api kur, se vësej që kështë api. Indërëm avë në drëgën e apin cigaren? Jo, kur një teme. Nëse e kështë pije, e kështë lënë për dashni? Po, valoj. Se? Kështë lënë gjithë shka për dashni, po qështë cigaren. Edhe ma shumë sënë kështë lënë.